Në 30 mars të 2019, Suvran Marmzjari, vëllezrit Astrid dhe Ibrahim Bilali, për këtë vrasje një muaj më pas, u arrestuan Arsen Stojku, 29 vjeç, dhe Myslim Rama, 23 vjeç, nga fshati Mjedi Vau të Dehës, në rolin e bashkëpunëtorve. Në gjykatën e Shkodrës, thithë mërkur është mbajtur seanca e radhës. Vetë të akuzuarit nuk morën pjesë, por avokati Stojkut kërkoi lirimin e tij pasi pretendon se vetmja provë që po e mban atë në burg është ngjashmëria e diskut automjetit me diskun e makinës që gjetë djegur pas vrasjes. Seanca u shty për verifikimin e kësaj prove. Arsen Stojkun e përfshin në këtë ngjarje një makinë e cila është parë në vendin e ngjarjes me një disk të ngjashëm me një makinë që ka qenë Arsen Stojku para një dite, para dy ditë në vend ngjarje. Pra vetëm një disk i makinës e përfshin Arsen Stojkun në ngjarje. Janë bërë me 10 akte ekspertimi, biologjik, daktiloskopik, të gjurmëve ose të sendeve që janë gjetur në makinën e djegur në vend ngjarje. Prokuroria nuk ka asnjë provë direkte ose indirekte. Kjo dosje kërkon një autor dhe ne i kemi servjur një autor. Pra dënohen dy persona tjerë për krajet autorit në krim, ndërkohë që nuk kemi një njëri të fajsohet për këtë krim. Avokati Gjuzi shprehet se ndaj klientit të tij janë kryer dhe shkelje flagrante të drejtave të njeriut, dhe për këtë arsye ai ka paditur dhe drejtorin e burgut të Reçit, Det Zhivanin. Për zotin Stojku, është mbajtur 50 ditë në qelitë të izolimit, në kushte të torturës së zakonshme, kemi bërë shumë kërkesa. Një nga këto ka qenë edhe kallëzimi penal për drejtorin e burgut, i cili mbante pa drejtësisht të gjithë personat të sipas prokurisë të dyshuar në kushte të izolimit, në kushte të torturës pra. Dhe në këtë moment që ne flasim, personi është transferuar në burgun e Burrelit pa asnjë indicie, pa asnjë shkak ligjor. Në zbardhjen e ngjarjes të vrasjes të dy fishë të vëllezërve Bilali në Shkodër, u shpallë në kërkim dhe dy persona të tjerë, Ibrahim Liçi, i cili dyshohet se është ekzekutori, dhe Denis Brahimi, si personi që i ndihmoi të largoheshin nga vendngjarja. Një prej viktimave, Astrid Bilali, është baba i zhbokësirit të vllaznisë, Asmer Bilalit.